Është shpallur i humbur kryetari i Partisë Demokratike të Rrethit Has Behar Kastrati, i cili nuk është parë nga askush që prej mesnatës. Zëdhënës i fushatës së Partisë Demokratike Lulzim Basha shpreh se Kastrati është rrëmbyer. Mbrëm pas mesnatës, personat pa njohur kanë rrëmbyer në afërsitë shtëpisë së tij kryetarin e Partisë Demokratike për Hasin dhe drejtuesin kryesor të fushatës elektorale për deputetin Imi Gjana, doktor Behar Kastratin. Në vendin e ngjarjes, sot janë gjetur çelësat e shtëpisë dhe të automjetit të tij. Policia e Hasit është njoftuar, por nuk ka nisur hetimin. Doktor Behar Kastrati është një nga personat më të nderuar dhe një mjek i përkushtuar dhe i respektuar i komunitetit. Ne kemi njoftuar Presidentin e Republikës për këtë akt kriminal dhe kërkojmë ndërhyrjen urgjente të shtetit. Indiferenca e deritanishme e policisë hedh hije të forta mbi këtë akt. Doktor Behar Kastrati nuk ka asnjë hasmëri personale, familjare apo në një lloj tjetër dhe asnjë konflikt të çfarëdo llojshëm. Ai njihet si mjek i përkushtuar ndaj komunitetit dhe një qytetar i respektuar. Nga ana tjetër, drejtori i policisë së shtetit Bajram Ibraj shpreh se po merren të gjitha masat për të zbardhur fatin e kryetarit të Partisë Demokratike Has. Në bazë të thënieve të afërmëve, deri rreth orës 23:30 të datës 7/7/2005, shtetasi Behar Kastrati ka qenë në lokalin e të vëllait të tij, Flamur Kastrati, dhe është larguar prej andej për në banesë. Në vijim të masave të marra, me urdhër të drejtorit përgjithshëm, komisati policisë Has ka kaluar në shërbim të përforcuar. Drejt Hasit është nisur drejtori i drejtorisë së luftës kundër akteve terroriste dhe krimeve të hapura. Edhe në këto momente, vazhdon puna me intensitet të lartë për sqarimin e plot të kësaj ngjarje.